bjeshk, mi janë dukur gjithnjë të lira, mahnitse, për të largëta, të pa depërtueshme. Sot, përmes teknologjisë, unë dhe klientët e mi komunikojmë me gjithë, kudo dhe kurdo. Gjithmonë e lidhën me rjetin më të mirë. Unë mbetem çika e bjeshkëve. Prandaj, unë jam One. Merr Homenet, kudo ku ti e quan shtëpi dhe vetëm me një veprim, shijo shpejtësinë dhe mbulimin më të lartë të internetit në rjetin tënd më të mirë. One, çdo ditë më mirë.